Shikues të Klan Plus ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 19, shohim fillimisht titujt kryesor. 3 ditë përpara datës finale për të mbyllur reformën zgjedhore dhe kur nuk janë në rekomandimet zyrtare, ambasadori i OSBE-s në Tiranë deklaron se është gati të mbështesë ndryshimet në sistemin zgjedhor, si dhe përdorimin e teknologjisë në votime. Në një interpelancë në parlament për prishjen e teatrit, Rama ka lexuar një listë aktorësh të shquar të skenës, të cilët sipas tij ishin pro prishjes së ndërtesës. Por deputetët e opozitës thanë se qëllimi i prishjes së ndërtesës është ngritja e kullave në pjesën tjetër të trullit. 4 ditë pas ekzekutimit pranë derës së shtëpisë të Kristian Breshanajt, babai i tij, mjeku i njohur në Vlorë Edmond Breshanaj, tregon momentet e tmerrit kur gjeti të pajet djalin, por edhe 3 personat e fundit me të cilët viktima kishte folur. Pasi qeveria vendosi hapjen e jetës pas gati 3 muaj izolim, koronavirusi ka vendosur të akmeret. Për të tretën ditë me radhë, shifrat e infektimeve janë të larta dhe sot sërishës QSHT-ja epiqendër me 12 persona nga stafi mjekësor të prekur. Në total, gjatë 24 orëve të fundit janë identifikuar 26 të infektuar të rinj. Një fenomen i rrallë është regjistruar mbrëm në zonën veriperëndimore të Turqisë. Një meteor me përmasa të mëdha është parë duke udhëtuar drejt tokës dhe ka shkaktuar edhe panik tek disa banorë të këtij rajoni. Vendi ku ka rënë meteori akoma nuk është gjetur. Edhe pse qeveria nuk ka dhënë ende miratimin zyrtar për rifillimin e kampionatit futbollit më 3 qershor, siç parashikon federata, skuadrat kanë zbritur në fushë jo vetëm për të stërvitur. 10 takime miqësore u zhvilluan dje për të testuar gjendjen fizike të lojtarëve. Të njohim tani më gjerësisht kështu 3 ditë përpara datës finale për të përmbyllur reformën zgjedhore dhe kur nuk janë në rekomandimet zyrtare, ambasadori i OSBE-s në Tiranë deklaron se është gati që të mbështesë ndryshimet në sistemin zgjedhor si dhe përdorimin e teknologjisë në votime. Ndërkohë në këtë momente po vjon takimi i partive për të arritur një marrëveshje politike. Ambasadori i OSBE-s Bert Borchardt theksoi sot për herë të parë nëpërmjet një deklarate se organizata që ai përfaqëson do të vijojë të mbështesë dialogun për teknologjitë e reja të votimit, si dhe për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Një deklaratë që vjen vetëm 3 ditë përpara përfundimit të afatit, kur edhe OSBE ashtu si ambasada amerikane apo ajo e Bashkimit Evropian presin konsensus politik për miratimin e reformës së re zgjedhore. As votimi apo numërimi elektronik dhe as ndryshimi i sistemit zgjedhor me lista të mbyllura për deputet nuk duket se kanë përkrahjen e socialistëve. Në fakt, 3 vite më parë, më 22 janar 2017, kryeministri Edi Rama tha se do të pranonte çdo ofertë që vjen nga OSBE-ja, ndërsa sot, të paktën për sistemin thuhet se po e pengon kushtetuta. Ne na mjafton që OSBE-u diri të na miratojë një plan konkret, të argumentuar dhe të garantuar për futjen e elektronikës në zgjedhje dhe e pranojmë menjëherë. Pa diskutim. Për një sistem danez me lista të hapura për deputetët, duket se është provë dhe ambasada amerikane për zonja Kim nuk është shprehur publikisht përpara kamerave. Kim ju dha sot bekimin Gjiknurit, Hajdarit, Vasilit dhe Bylykbashit për ta mbyllur reformën e re zgjedhore brenda datës 31 maj. OSBE ka këmbgulur edhe për depolitizimin e administratës zgjedhore, por opozita synon një formulë ndarje 3-3 të komisionerëve me përkatësi partijake, ndërsa i shtati të jetë në punës civil. Ne themi që në qendrën e votimit që ka 7 komisionerë, një komisioner, ai që ka detyrën përgjegjësinë kryesore për të administruar votimin, është jo politik, e cakton KQZ-ja. Nga ana tjetër, ne propozojmë që do të ketë përsëri 3 përfaqësues të maxhorancës dhe për 3 përfaqësues të opozitës, antar komisioni aty, të cilët janë për të vëzhguar nga afër dhe për të mos lejuar që ky në punësi shtetëror të bëjë diçka të gabuar. E njëjta formulë për KQZ-n është propozuar që në vitin 2000. Majoranca socialiste ka planuar sot parimin e paritetit në përfaqësimin e pozitës dhe opozitës në të gjitha nivelet e komisioneve zgjedhore zonale. Në këtë komisione, opozita dhe pozita do të përfaqësohen përkatësisht me 3 antarë, ndërsa kryetarin do ta zgjedhë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pezullimi nga detyra i antarit të KPAS ka shkaktuar reagimet shumëta në lidhje me procesin e vetingut ndër tokat e zeza. Në një reagim të shefes ONM-s thuhet se ky nuk është justifikim për të sulmuar reformën gjyqësore.
Hetimi dhe pezullimi i antarit të kolegjit të pavarur të apelimit Luan Daci ka sjellë reagimin e shefes së ONM-s Genoveva Ruiz Calavera. Shkruan për vite pune të palodhura për ndërtimin e themeleve të forta për një gjyqësor të pavarur, të përgjegjshëm dhe vërtet të paanshëm në Shqipëri. Sipas saj, hetimi aktual ndaj Luan Dacit dhe pezullimi i tij nga detyra nuk duhet të jetë një justifikim për të sulmuar reformën gjyqësore. Përkundrazi, duhet të shihet si prova më konkrete që sistemi ka filluar të funksionojë në mënyrë efektive. Nuk kushtet kur shumë gjyqtarë prokurorë të rrëzuar në vetting nga Daci po përgatiten të apelojnë në Strasburg çështjet e tyre, zonja Calavera i këshillon se nuk ka asnjë arsye për të vënë në pikpyetje bazat e procesit të reformës. Kjo reformë sipas saj do të kërkojë kohë para se të japë rezultate, por nuk duhet të minohet nga sulme të ndryshme. Calavera paralajmëron aktorët politikë se zbatimi i reformës gjyqësore do të jetë kyç për hapjen e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian. Dhe kjo për të nuk ka të bëjë vetëm me kryerjen e punës teknike, por ka të bëjë edhe me angazhimin politik, sado e vështirë të jetë dhe po në disa raste edhe sfiduese. Një ditë më parë, gjykata kushtetuese refuzoi të pranojë padinë bërë nga ish antar i Këshillit të Lartë të Prokurisë Besnik Cani, i cili u përjashtua nga sistemi pas vendimit të trupës së komisionit posaçëm të apelimit. Pas shkarkimit të antarit të këtij komisioni, Luan Daci, prokurori Cani kërkoi rivlerësim të tij, por kushtetuesja e refuzoi padinë me pretendimin se kësaj gjykate nuk mund t'i drejtohet një individ. I thirrur në një interpelancë në parlament për prishjen e teatrit, kryeministri Rama ka lexuar një listë aktorësh të shquar të skenës, të cilët sipas tij kanë qenë pro prishjes së ndërtesës. Por deputetët e opozitës thanë se qëllimi i prishjes së ndërtesës është pikërisht ngritja e kullave në pjesën e pasme të Truallit. Mos keni shumë shpresë ke këta analistët e mëdhej që kemi ne që i shohim, sepse në ca momente caktuara, 20 vjet më përpara, këta analistë u bën të gjithë me ministrin, edhe na thoshin, ata duan atë ndërtesën e fashizmit, janë bërë gjyqjet reaksionare, nuk thoshin kurrë, asnjëri nuk tha që atje është krijuar teatri, atje është krijuar opera, filharmonia, estrada, ai është edhe monument kulture. Prandaj mos keni shumë besim ke këta. Ky ishte aktori Robert Ndrenika brenda sallës së teatrit kombëtar më datë 8 shkurt 2018, kur nisi edhe rezistenca qytetare për mbrojtjen e asaj godine. Tashmë që kjo godin nuk është më, aktori Ndrenika dhe kolegët e tij, Arben Derhemi, Bujara Sheriu, Reshat Arbana, Luftar Paja, Altin Basha, Artan Imami, Bruno Shlaku, Niko Kanxheri, Raimonda Bulku, Drita Haxhiraj dhe Roland Trebicka u cituan nga kryeministri Edi Rama në parlament për të argumentuar shembjen e godinës së teatrit kombëtar. Unë i kam mbaruar fjalët e mia për teatrin. Nuk kam asgjë për të thënë dhe këtu thjesht do të shfrytëzoj këto 20 minuta për të lexuar fjalët e atyre që e kanë bërë teatrin, e atyre që janë teatri, e atyre që e nisën protestën për teatrin. Opozita e re që e kishte kërkuar këtë interpelancë me kryeministrin u përfaqësua nga Rodina Hajdari, e cila tha se qëllimi i Ramës ishte ndërtimi i kullave në sipërfaqen e mbetur pas shembjes së godinës së teatrit kombëtar. Betonizimi i Tiranës është fakt, kullat e Tiranës janë fakt. Jeni shndruar në një Nikola Gruevski, që e rrafshoi qendrën e Shkupit, e bëri siç e donte vetë, dhe ndërtoi statuja, monumente të pakuptimta, sepse në imagjinatën e tij kishte një dëshirë për Shkupin. Sot ju jeni po ai njeri. Dhe do keni po të njëjtin fate dhe do mbajeni mend për të njëjtat gjëra që e shkatruat këtë vend. Tashmë Aleanca për mbrojtjen e teatrit po vijon protestat antiqeveritare me një sens të thellë opozitar dhe me një agjendë të qartë politike. Pas denoncimit nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, Prokuroria e Tiranës pritet të marrë në pyetje 3 ekspertët e Institutit të Ndërtimit që vendosën në favor të shembjes së godinës. Mësohet se ata do të paraqiten pranë organit të akuzës ditën e hënë, ku pritet të japin sqarimet. Përfaqësuesit e Aleancës për teatrin pretendojnë se ekspertët kanë vendosur pro shembjes së ndërtesës, edhe pse nuk kanë kryer asnjë verifikim në terren, por kanë vendosur mbi akte ekspertimet e kryera më herët.
Kjo gjë është konfirmuar edhe nga vetë kreu i Institutit të Ndërtimit, pasi sipas tij nuk kishte nevojë për një ekspertizë të dytë. Kreu Demokrat Lulzim Basha ka atakuar përfaqësuesit e disa bizneseve në zonën e Krujës. Ai sërish ka akuzuar qeverinë që la jashtë skemës për pagën e luftës fasonerit, të cilat tashmë janë burimi më i madh i infeksionit të COVID-19-s. Kruja pak javë më parë u kthye vatër kryesore infeksioni nga COVID-19, pasi virusi preku disa prej punonjësve. Opozita kërkoi që në nisjet e epidemisë në vendin ton mbylljen e këtyre bizneseve dhe përfshirjen e fasonëve në skemat e pagës së luftës. Por diçka e tillë nuk ndodhi dhe fasonerit vazhdojnë edhe sot punën. Disa prej tyre u vizituan nga kreu i demokratëve Lulzim Basha dhe drejtues të fasonerive në Krujë i shprehën shqetësimin për mungesën e mbështetjes me pagën e luftës për punonjësit. Ishte me dy presa dhe na lan hapur, na lan pa neve. Ne çka kena pas mundësi kriju kushte punëtorë kena kriju. Kam aplikuar dhe ke zyra punës për atë të 3 muaj ka. Po, kam përgjigje. I kanë pranuar si letra, po përgjigje akoma. Disa prej tyre thonë se do të bëjnë edhe shkurtime në punësim. Do reduktojnë vendet e punës, unë kam reduktuar, domethënë vje keq po. Nesër do ta kina vështirësinë. Nesër. Ne qershori do të jetë për ne dekëprues, qershor kurrik. Basha tregoi edhe arsyet pse sipas tij qeveria nuk i ka përfshirë këto biznese në pagesën e luftës. Po kishin pas sy e vesh e zemër për ju, ato lekë që ja çojnë aty 4-5 oligarkëve me kontrata, me prokurime, me koncesione, do i kishin çuar për punonjësit e fasonerisë. Shkon e prish teatrin kombëtar për çon 30 milionë euro atje, edhe mbyll 7000 vende pune. Është kriminal. Megjithatë, kryedemokrati kërkoi nga punonjësit që të shpresojnë. Ngaherë dini ju, bëhet më keq, pastaj bëhet më mirë. Po do na keni krah e do në keni krah. Katër ditë pas ekzekutimit pranë derës së shtëpisë të Kristian Breshanajt, babai i tij, mjeku i njohur në Vlorë Edmond Breshanaj, tregon momentet e tmerrit kur gjeti të pajetë djalin e tij, por edhe personat e fundit me të cilët viktima kishte folur. E shohim në vijim. Ndodhemi në lagjen e 7 pallateve në zonën e ujit të ftohtë në qytetin e Vlorës. Këtu ku ditën e diel, me 24 maj, ndodhi një atentat i tipit mafioz, me të paktën 5 plumba në trup, mbeti i pajetë 26 vjeçari Kristian Breshanaj. 4 ditë pas ngjarjes së rënd, banesa e familjes Breshanaj në këtë zonë është braktisur. Ata janë zhvendosur në brendësi të qytetit. Në një intervistë ekskluzive të dhënë për televizionin Klan Plus, babai i 26 vjeçarit Kristian Breshanaj tregon momentet e para me njëherë pas ngjarjes. Çunin atë po kthehen shtëpi së bashku me shokun e tij. Në territorin e murit tim aty se është një rrugë me beton që ka bërë beton, ishte një dritë e një porte, në atë pozicion ai kriminali e ka goditur. Për ruetur, kam qenë unë i pari që kam shkuar, jam njoftuar nga bashkëshortja ime që s'ka ardhur çunit. Dhe kam telefonuar direkt se kam dëgjuar një krizë ta. Kam telefonuar direkt çunit binte zilja dhe nuk kishte përgjigje. Atëra mendoj që diçka ka ndodhur. Kur kam marrë para çunit nuk kam vrasë Luiza, isha shumë gjak ftohtë, sepse është puna ime mjek, se unë jam mjek reanimator. Unë nuk reagova para çunit të tidhesha me çunin. Bile hoqja dhe nuse e thash lere që policia të gjejë ato elemente. Për doktor Mondin, atentati ndaj të birit ishte një gjëm. Si intelektual nuk kishte menduar kurrë që djali të mund të përfshihej në ndonjë organizatë kriminale. E megjithatë, edhe pse e vështirë të pranohet nga një baba, ai nuk het poshtë asnjë mundësi. Si në gjitha zonat në Vlorë ka element që janë të skaduar që njihen për problemet e tyre. Edhe tek zona e ustot ka element të tillë. Mund të jetë edhe shkaku pse ky ka qenë në Belgjikë dhe raporte atje mund të ketë pasur me raporte me njerëz të ndryshëm, kuptoj se ka lloj njerëzish, por ti mund të kesh komunikim, po mund mos kesh marrëdhënie që me që ai është kthyer mund të jetë aluduar nga të tjerë që mund të kenë faturuar edhe gjëra që si ka patur. E rënd për ta mbetet mënyra si u vra. Është një eliminim i tipit mafios, sepse që nuk është bërë rastësisht, kjo është bërë e mirë organizuar. Bashkëpunëtorët ka qenë atje ku ka qenë çunimi të 7 pallatet që rinte.
Bashkëpunëtori ka njoftuar që e kanë nxjerrë pritësi ora 12. Doktor Edmondi tregon për Klan Plus me detaje se çfarë ndodhi ditën e fundit. Me kë ishte 26 vjeçari ato ditë kur u kthye në shtëpi dhe me kë ishte telefonata e fundit. Unë atë ditë kam qenë me shërbim 24 orë në spital dhe nusja ka qenë në shtëpi, por diktë gjë që çuni mas dite është telefonuar nga një shok nga Durrësi, që ishte me banim në Durrës dhe kishin qenë në kamp në Belgjik që e kishin kapur, që shok kampi aty e kishin njohur. Çuni është vonuar atë natë që të kthej në shtëpi kolla. Është vonuar. Ka ikur që dyshe nga ditë ka qenë më thënë, ka ikur që mas dite dhe është kthyer shumë vonë në shtëpi. Ndërkohë policia e Vlorës ngriti disa pista hetimi lidhur me ngjarjen. Një ndër to ishte edhe puna e Edmond Breshanaj si anestezist. I pyetur nëse është kërcënuar ndonjëherë nga ndonjë familjar, pasi gjatë operacioneve mund të ketë ndodhur ndonjë fatkeqësi, ai e mohon kategorikisht një gjë të tillë. Deri sot as kërcënim s'ka pasur nga persona për jetën dhe as në një proces penal. Pista tjetër ishte e kaluara e djalit të madh. Ai ka vite që në moshën 19 vjeçare shkëpute, sot është 29 vjeç, 30 vjeç, që është shkëputur nga ky mjedis. Ai lë vazi faktin se Kristiani mund të jetë përzier në ndonjë grup kriminal. Si baba, do që drejtësia të vjetë në vend, ndaj ka edhe një apel. Shteti i ka struktura, ata punoj din. Ata i takon, mua më takon të zbuloj diagnozën tek njeriu dhe ata të zbulojnë këto krime. Nëpërmjet elementeve që ka. Unë jam njeri që se unë jam njeri që jap jetë. Por deri ku kanë shkuar hetimet e policisë, burime për Klan Plus vërtetojnë pjesën më të madhe të atyre çfarë Edmond Breshanaj tha në këtë intervistë ekskluzive. Madje ta shtojnë se Kristian Breshanaj shoqërohej me njerëz të botës së krimit, por vrasja e tij ishte surprizë pasi në dukje nuk ishte i përfshirë thellë. Megjithatë, ndryshe nga deklarata që Jati dha se i biri i bënte të gjitha veprimet e paramenduara, këtë herë duket se nuk rezultoi, pasi ishte një veprim që i kushtoi jetën Kristian Breshanajt. Pasi qeveria vendosi hapjen e jetës pas 3 muajsh izolim, koronavirusi ka vendosur me sa duket të hakmerret. Për të tretën ditë me radhë, shifrat e infektimeve janë të larta dhe sot sërish është QSOT-ja epicentër me 12 persona nga stafi mjekësor të prekur. Në total, gjatë 24 orëve të fundit janë identifikuar 26 të infektuar të rinj. Për të dytën ditë, Tirana është i vetmi qytet në vend ku janë regjistruar raste të reja të infektuar me COVID-19. Thuajse gjysma e të prekurve në 24 orët e fundit janë në QSOT të infektuar nga një infermiere 3 ditë më parë. Janë konfirmuar 26 raste pozitive, të gjitha në Tiranë. Janë testuar në total gjatë 24 orëve të fundit 73 personel shëndetësor, nga të cilët 12 kanë rezultuar pozitiv. Janë mjek, infermier dhe sanitar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Të gjithë fatmirësisht pa simptoma. Mbetet në shifra të ulta numri pacientëve në terapi intensive. Në spitalin infektiv aktualisht po trajtohen 24 pacient, nga të cilët 3 janë në terapi intensive. 11 persona të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke e çuar totalin net të rikuperuarve në 823. Në vendin tonë aktualisht janë 220 persona aktiv, kryesisht në Tiranë, në Durrës dhe në Krujë. Pas kërkesës që Greqia bëri për punëtor sezonal, 10 qytetarë janë dyndur drejt pikave doganore me shtetin fqinj, ndërkohë që pala greke po bën edhe verifikimin e dokumentacionit, duke shkaktuar edhe radhë të gjata. Fluks në pikën kufitare të Kapshticës pasi janë të shumt punëtorët sezonal që shkojnë në Greqi për të punuar kryesisht në bujqësi. Ata qëndrojnë disa orë në radhë për të kaluar kufirin. Të gjitha procedurat janë bërë nga punëdhënësi që i ka çuar emrat në dogan. Thjesht kemi çuar fotokopjet e pasaportës tek pronari që do ikin. Ata ta kanë aplikuar në bashki. Kanë sjell dokumentet këto dhe do ikin. Greki merr telefon sa herë çdo vit, në shon karantinë, po më kërkojnë ata se kanë punuar shumë kohë. Pavarësisht se kanë plotësuar dokumenta, disa prej tyre janë kthyer nga forcat kufitare. Ishin para 2 ditë na kthyn, po këta firmë thanë që jo ka dalë jemi, vim këtu s'na ka dalë. Po le këta s'na lë. Po punën e kemi. Greku na ka prunë letrat,
Si aplikimin që kemi bën, këta thonë s'ta ka dalë lajme. Ka çu greku letët e ka punë. Ta honi kimi dogan. Dogana ko se keni me to. Tash kemi frikë se apo bona aksoni me aksion pastaj. Po ju e keni kontrolluar ka? Po e kontrollon na dha sistemi. Jo, na dha këto anxhesit. Ju kanë ardhur emra thonë. Edhe tash po dalin që po i kthejnë. Me kështu ku ti janë shetu. Qytetarë që janë nga qytete të ndryshme të vendit thonë se janë të detyruar të punojnë në shtetin fqinj, pasi këtu nuk kanë asnjë punë. Si është pagesa aty? Është e kënaqshme? Po edhe mirë, jo, po s'ke ku vesh, s'ke ç't bësh, Shqipëri s'ke ç't bësh. Në Shqipëri me çfarë merresh? Po e vështirë, po nga keqja. E vështirë. Shqipëri me çfarë merresh? Asi gjë, në shtëpi s'kam punë. Deri tani përmes pikës kufitare të Kapshticës kanë kaluar mbi 5.000 qytetarë për të punuar për 3 muaj në shtetin Helen. Për shkak të vështirësive të krijuara nga situata e pandemisë, qeveria shqiptare në bashkëpunim me Bankën e Shqipërisë vendos që kredit e bizneseve dhe të individëve që kanë probleme në shlyerje të kredive të shtyhen edhe për 3 muaj të tjerë. Është shtyr deri më 31 gusht pagesa e kësteve të kredive për bizneset dhe individët të cilët janë prekur nga pandemia e koronavirusit. Vendimi është marrë nga kryeministri Edi Rama në bashkëpunim me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, Gent Sejko. Sipas njoftimit të Bankës së Shqipërisë, vendimi për shtyrjen e një periudhe tjetër 3 mujore ka ardhur për arsye të vështirësive financiare dhe rënies së aftësisë paguese të huamarsve, ndikuar kjo nga situata e krijuar. Kryeministri nëpërmjet një postimi ka njoftuar se Banka e Shqipërisë miratoi një lehtësim për bankat e nivelit të dytë, që të bëjnë ristrukturime proaktive të kredive deri më 31 dhjetor të 2020-s, me një shtrirje 1 ose disa vjeçare sipas shkallës së vështirësive të çdo biznesi. Ndërkohë që kredimarrësit, aftësia paguese e të cilëve nuk preket apo dëmtohet nga kjo situatë, duhet të vijojnë normalisht shlyerjen e detyrimeve të tyre me bankat. Biznesi përshëndet vendimin e qeverisë për kthimin në normalitet të aktiviteteve prej datës 1 qershor dhe dhënien fund të masave kufizuese për shkak të Covid-19-s, por e quan të vonuar një hap të tillë. Në një njoftim për mediat, Konfederata e Industrive të Shqipërisë thotë se masat shtrënguese jo përpjesëtimore me shkallën e rrezikut real shëndetësor kanë shkaktuar rritjen e parsyetuar të faturës financiare në dëm të bizneseve, qytetarëve dhe ekonomisë kombëtare në një periudhë afatgjatë. Konfindustria thotë se krahasuar me vendet e tjera të rajonit, keq menaxhimi i krizës ka prodhuar një dëm financiar në të paktën $350 milion të llogaritur vetëm për muajt mars-prill 2020, ndërsa në tërësi, sipas vlerësimeve të kësaj përfaqësie të bizneseve financiare dhe të krizës Covid për ekonominë formale në muajt mars-prill është mbi $1.2 miliard dhe ekonominë reale mbi $2 miliard. Do të flasim tani për një fenomen të rrallë që është regjistruar mbrëm në zonën veriperëndimore të Turqisë, kështu një meteor i përmasave të mëdha është parë duke udhëtuar drejt tokës dhe ka shkaktuar edhe panik tek disa banorë të këtij rajoni. Vendi ku ka rënë meteori është akoma i papikasur nga autoritetet turke. Këto pamje ofrojnë mbrëmsjellje në rajonin e detit të Zi në Turqi. Ndriçimi ndodhi rreth orës 20:30 me orën lokale dhe diçka e tillë friksoi, por edhe i emocionoi banorët të cilët morën celularet për të filmuar këtë moment. Dëshmitarët e këtij fenomeni natyror thonë se drita zbriti nga qielli dhe ngjasoi me lindjen e diellit. Në disa qytete u pa vetëm drita, ndërsa në disa të tjera u dëgjua zhurmë shpërthimi apo bubullime. Kjo i shtyu banorët të mendojnë për rënjen e një meteori dhe lajmëruan menjëherë autoritetet. Për këtë fenomen natyror, të njëjtin mendim kanë edhe ekspertët, por ende nuk është arritur në një rezultat konkret. Autoritetet kanë nisur hetimet, por ende nuk është gjetur vendi se ku mund të ketë rënë meteori. Qeveria kineze ka miratuar një ligj për të dhënë fund protestave të dhunshme në Hong Kong. Ndryshimet e bëra ngushtojnë liritë që buronin nga statusi që gëzonte qyteti që prej marrjes në dorëzim nga Kina prej britanikëve.
Ashtu siç ishte parashikuar, Parlamenti kinez ka miratuar ligjin për sigurinë që jep fund rebelimit, përmbysjes dhe tradhtisë në Hong Kong. Kjo ka bërë që qytetarët, por edhe shumë aktivistë student të organizojnë protesta të dhunshme. Sipas tyre, kjo gjë shkel lirinë dhe autonominë që ka Hong Kongu. Ligji parashikon gjithashtu se kur është e nevojshme, organet përkatëse të sigurisë kombëtare të Kinës do të krijojnë një agjenci në Hong Kong për të përmbushur detyrat përkatëse. Protestat filluan një ditë më parë ku demonstruesit shkaktuan kaos si dhe dëme të mëdha materiale. Policia përdori gazin lotësiellës dhe shkopin të gomës duke shpërndar turmën. Përleshjet u intensifikuan edhe më shumë, ku një tjetër projekt ligj është planifikuar nga Pekini, që nëse qytetarët e Hong Kongut fyejnë himnin kinez, kjo do të konsiderohet krim dhe do të gjobitet me $6,450 dhe do të bëjnë 3 vjet burg. Qindra protestues u arrestuan në Hong Kong. Sipas Washingtonit, me miratimin e këtij ligji shkelet marrëveshja e vitit 1997, që do të thotë se Hong Kongu nuk do të jetë më i pavarur nga Kina, do të humbasë autonominë dhe nuk do të ketë më privilegjet ekonomike të tanishme. Ndërkaq, aktivistët pro-demokracisë në Hong Kong shprehen se embargot dhe pezullimi i institucioneve ekonomike janë armët e forta që bota duhet i tregojë Pekinit. Kritikët janë shprehur se ky ligj do të sjellë pasojë shumë të rrezikshme dhe do të ndezë një zemërim të madh qytetar. Hong Kongu ju dorëzua Kinës nga Britania në vitin 1997, në parimin një shtet dy sisteme. Sipas këtij parimi, territori ka pavarësinë e tij gjyqësore, legjislaturën e tij, sistemin e tij ekonomik dhe dollarin, ndërsa Pekini ruan kontrollin mbi çështjet e jashtme dhe ato të mbrojtjes. Modelja argjentinase Belen Rodriguez nuk po gjen qetësi në lidhjen e saj bashkëshortore. Pak kohë më parë ishte ribashkuar me burrin e saj Stefano De Martino, por së fundi mediat në Itali thonë se ajo, ikona e pasarelave, është sërish e vetme. Prezantuesja dhe modelja argjentinase Belen Rodriguez sërish i ka dhënë fund romances me balerinën Stefano De Martino. Ata u rikthyen bashkë në prill të vitit të kaluar, pasi kishin 4 vite që ishin të ndarë. Mediat italiane publikuan lajmin se ata kishin caktuar edhe datën e dasmës së dytë, në 20 shtator të këtij viti, në të njëjtën datë kur u martuan edhe për herë të parë. Por dyshimet erdhën nga fanset e tyre pasi minjëherë pas përfundimit të karantinës, Stefano dhe Belen nuk zgjodhën të ribashkohen, por u ndan. Ai shkoi në Napoli për të marrë me punët e tij, ndërsa Belen qëndroi në Milano duke kujdesur për djalin e tyre Santiagon. E parë kjo edhe nga postimet e të dyve. Një detaj jo pak i rëndësishëm, që e kanë vënë re edhe ndjekësit e modeles, është se Belen nuk e mban në gisht unazën e martesës. Nëpërmjet një video në Instagram, Rodriguez pranoi në një farë mënyrë ndarjen nga Stefano. Megjithatë, arsyeja mbetet ende enigmë. Të shumt janë yjet e showbizit, të cilët edhe sot e kësaj dite kanë një martesë shumë të lumtur. Edhe ikona e modës Victoria Beckham gjithmonë ka shprehur se David është dashuria e saj më e madhe. Çifti është martuar në vitin 1999 dhe vazhdojnë të jenë shumë të dashuruar. Në një rrëfim për Today, 46 vjeçaria ka treguar sekretin e një martese të gjatë. Në kaq vite, Victoria dhe David kanë qenë jo vetëm bashkëshort, por edhe shokët më të mirë të njëri tjetrit. Besoj se fëmijët janë prioriteti ynë dhe çdo gjë që bëjmë vërtetet rreth tyre. Punojmë të dy shumë fort, e duam jetën tonë profesionale, mbështetemi tek njëri tjetri dhe jemi me fat që jemi gjetur dhe mundem të rriteshin bashkë, është shprehur ajo. Ata janë prindur të 4 fëmijëve, Brooklyn 20 vjeç, Romeo 17, Cruz 14 dhe vajzën Harper 8 vjeçe. Ish bashkëshorti i Kylie Jenner, Travis Scott, pas ka qenë i preferuari i shumë vajzave. Një ndërto edhe i këngëtarës së popit Rihanës. Sipas Cosmopolitan, të dy ata kanë dalë bashkë në vitin 2015, në mënyrë të fshehtë që asnjë të mos e merrte vesh. Mos i thuaj askujt që po dal me Rihanën. Askujt, janë fjalët e Travis, të cilët qarkullojnë në mediat rose. Nga ana tjetër, reperi dhe Rihanna nuk kanë reaguar ende për këtë lajm. Thuhet se ata të dy kanë qenë në një marrëdhënie të shkurtër dhe më vonë Travis Scott u njoh me Kylie Jenner në vitin 2017, me të cilën ka edhe një vajzë të quajtur Stormy. Ka qenë ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion Lajmesh. Bashkë mirupafshim.